Mike Tyson vjen në Shqipëri. Ish kampioni botës për peshat e rënda në boks do të vi për herë të parë në Shqipëri. Tyson i njohur si një nga boksierët më të mirë në historinë e këtij sporti do të jetë në fundet e torit në Tiranë. Tyson në Tiranë do të jetë për të ndjekur boksierin shqiptar Gjetan Keta. Lajmin e ka bërë të ditur vëllai i Gjetan Ketës përmes një postimi në rrjetet sociale.